Pakor pas publikimit të pamjeve të kamerave të sigurisë së lokalit ku ndodhi vrasja Elton Çiçës, policia nxorri një urdhër shoqërimi për pronarin e lokalit Lorenc Sallakun. Lajmi u bë I ditur për mediat nga policia e kryeqytetit. Sipas saj, Sallaku është kërkuar të shoqërohet në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës për të dhënë sqarime në lidhje me publikimin e videos, si dhe të disa fotove. Argumentimi I shoqërimit të tij sipas burimeve të policisë është se ai ka kryer veprime që dëmtojnë sekretin hetimor, duke publikuar fotot dhe pamjet. Policia ka pretenduar se Sallaku ka negociuar me media të ndryshme për të shitur pamjet e kamerave të sigurisë.